në kuzhinën e Vila 24, me Idën edhe sot dy propozime. Do të përgatisim sot një salat me makarona, një salat e ftoht që është shumë e shijshme, që konsumohet edhe si vakt dreke, por mund t'a gatuani dhe për darkë, duke qënë se është, do me thënë, ka edhe makaronat, ka edhe salatën, dhe është një vakt shumë i shijshëm dhe i lehtë, jo shumë i rëndë, për darkë. Salatën, ka salatën, ka perimet, pikërisht, ka domate, ka specin e kuqe, ka fasule, ullinj, konservë peshku ton, ka salcën që do t'a përgatisim, i ka gjithat mirat. Ja, për 300 shohim... gram pene, atëherë, 300 gram penne, 150 gram salcë kosi, që do të atrazoj me 50 gram kos, do t'i shtoj dhe një lugë mustardë, lëngun e gjysëm limoni, një domate, fasulet kuqe, një dorë ullinj, konservën e peshku ton, gjysëm qepe, gjysëm spec të kuq, kripë, piper të zi, majdanoz, dhe do të bëhet një... Një mrekulli, do t'jetë shkëlqyer, një recetë e kompletuar, mund t'jetë një ide e mirë për drekën, mund t'jetë një ide shumë e mirë edhe për vaktin e darkës, gjithashtu, kujdes sasin. Sasin, jo, shiko, dëgjo, vetë makaronat janë që nëse anvisat kam dëshirë, mund t'i përgatisin me makarona pa gluten, ose makarona integrale, qëfar të kemë dëshirë nuk ka asë një problem. Për të qënë akoma dhe më e letë, ki parasysh që unë nuk kam shtuar majonezë. Pikërisht, kjo është përbërësi që bën diferencen, por ka punuar me salcën e kosit. Bëhet një salcë fantastike që ka për t'ju pëlqyer shumë. Dhe receta e ditës është një ëmbëlsirë frigoriferi, e kam quajtur, e cilët të cilën do t'a bëjmë me dy kremra. Janë ato kremrat që bëhen dhe puding, kështu që do ju aja formulën dhe ju pastaj mund të gatuani çfarë të doni me këtë krem. Kam përgatitur kremin bruna paraprakisht dhe kam lënë në frigorifer në mënyrë që t'ua tregoj anvisave se si bëhet. Gjysëm 1 litër qumësht, 120 gram nisështe, 100 gram sheqer, mund t'i shtoni dhe më shumë nëse e doni më të ëmbël, 1 vanilje, 4 lu kakao, 1 pako me biskota savojardi, janë biskota që i përdorin për tiramisu, 100 gram ara, 100 gram qokolat për ëmbëlsira, gjalp, dhe qumështin për të lagur biskotat dhe pak konjak të cilin do të ashtojt e qumështi për t'i dhe një shie akoma më të lezeqme biskotave të cilat si bëhen dhe në tiramisu që lagen do të lagen, do të zbuten. Atëherë, do të zbuten dhe nga kremi që të kemi parasysh. Të tregoj pa kremin, i ka vendosur qesën lartë duke hequr gjitha ajrin që mund të ketë brënda, pa e nxjerë këtu për para që të mund të shohim. Dhe kjo është kremi, mos e vini re se e kam trazuar pak aty, pra ndaj është bërë pis ena, dhe po ta shikoni, ta heqë këtë, ta lë këtu që mos të, atëherë, shisi merë formë, e shef është, po, ja, është në trajtën e pudingut, pra, kur ne vendosim në frigorifer, kjo do dali copë në fund, sepse është bërë të mamë puding. Atëherë, kjo është kremi, gjysma e kremit është kjo, dhe ne do të përgatisim tani të gjithë kremin. Por, për pare se të përgatis kremin, dua të shtoj pak makaronat për të zirë, se kam ujë gati. Dhe vazhdoj me makaronat këtu. Në përqëndrova të receta e ëmbël, e cila është një ide mirë për ta gatuar në shtëpi. I shohim edhe njëherë të gjithë përbërësit e ëmbëlsirës së shpejtë nga frigoriferi, 1 litër qumësh, 120 gram nisështe, 100 gram sheqer, 1 vanilje, 4 lu kakao, 1 pako biskota savojardi, 100 gram ara, 100 gram qokolat për ëmbëlsira, 50 gram gjalp, 50 ml qumësht dhe pak konjak për të zbutur biskotat savojardi. Nga ana tjetër, Ida ka nisur nga puna me recetën e Kripur, që do të jetë një sallat për vakt i kompletuar. Ka shtuar për të zjerë makaronat, ju mund të zgjidhni edhe makaronat integrale dhe të ishë një ide shumë e mirë për të kombinuar, pa gluten, si pas zjedhjes tuaj. Makaronat aty do t'i zim, afërsisht 10 minuta, aqë do t'i heqim pastaj dhe do të vazhdoj me përbërstit e tje. Po, të cilët janë gati. Dërsa të vazhdoj këtu. Po, gjithë vëmëndja të ëmbëlsira. Të ëmbëlsira, atëherë. Këtu kam 1 liter qumësht, të cili nuk do t'a shtoj komplet, por do të shtoj, do të mbaj pak, sepse do të tres aty nisështen. Do të shtoj nisështen, kam në total 120 gram nisështe, por të shtoj edhe sheqerin këtu të kë... Qumshti? Qumshti që të shkri edhe sheqeri. Shtoj nisështen. Pra kishim 1 kg qumësht. Qumësht. Dhe endam në dy pjesë. Pjesën më të madhe të ti e vendosëm në tenxhere me sheqer. Dhe do t'alëm
Për sa ko? Sa të marrë valë, apo? Sa të filloj të nxehet. Të nxehet, dakor. Dhe të qëtojmë pjesën tjetër. Pjesa tjetër, po tret niseshten. Pjesa të po, niseshten, atëherë. Prap edhe para, me gjithse po e tresim tani, niseshtja ka këtë që bie në fund të fillon edhe ngjitet në muret e tasit. E vërtet. Dhe duhet që ta tresim me kujdes, edhe para se ta shtojmë, prap duhet ta trazojmë. Ja, ku kemi dhe niseshten këtu. Dhe gjysmën e kremi do ta bëjmë me kakao, gjysmën e kremi do ta bëjmë me vanilje, ka marrë shiqer vanilje. Tani për ta kuptuar, Ida, ti po tregon se si realizohet kremi, krem. Ai krem që ne kemi sepse ne e kemi bërë para prakisht, e kemi përgatitur, pra Ida e ka përgatitur dhe e ka lënë të ftohet në frigorifer për të marrë trajtën e dëshiruar që ju të mund ta shihni të realizuar recetën, por mënyra se si realizohet po e demonstron tani. E demonstrojmë që pikërisht. Edhe ta shikoni që ftohet dhe pastaj kur e presim është fiks. Fantastike. Është kështu. Biskotat savoyard, savoyardi, si thonë italisht, unë i them savoyar, mund t'i gjeni në të gjitha marketet, janë biskotat. E stërgjatshme, më duke lady fingers, si thonë anglisht, janë biskotat e stërgjatshme. Dhe... Ka një shije shumë të mirë. Po, shumë, shumë. Me të përgatit janë shumë ëmbëlsira, në fakt, edhe të lehtësojnë atë procesin e punës për të përgatitur bazën, kekun, atëherë. Pandi Spanjën, e tjerë. Shtojmë këtu në fund të tavës. Biles, duke qënë se thyhen, një japim formën që ne kemi dëshirë. Po, për ta mbushur të gjithë komplet, diametrin e tavës, në rastin konkret. Të gjithë diametrin, një ata thyhe edhe këtë. Këtu, ku ta vendosë, këtu, jo, s'ku më, ja, këtu. Edhe një tjetër, edhe gjithë tavën, pa. Do të vendosim shtresën e partë të kremit, pastaj do të vendosim, do të shtojmë pakara, do të shtojmë krem tjetër, pra biskota edhe në atere, fund qokolatë ne mund të realizojmë këtë gjë? Në fakt, këtë më mirë është pak i ngrirë, kështu që do të përgatis edhe... Do të përgatis edhe, nuk do të kalojnë në frigorifer, por do të punoj pikërisht me kremin konjakun, që po realizon tani. Konjakun e shtojmë tek uji, tek qumshti. Tek qumshti, më falni, po. Dhe fillojmë lagim biskotat, një nga një. Unë e kam ngritur temperaturën aty në mënyrë që ne të japim duarve dhe të bëjmë recetën shpejt dhe përgatitet shumë shpejt. Mund të bëni edhe në gota, që të keni parasysh. Mbushni një gotë me biskota në fund, shtoni kremin lartë edhe... Dhe të ishte një ide mjerë, sepse ajo i ka të përcaktuar aracionet në këtë mënyrë. Edhe për ta servirur në një formë tjetër. 1 litër qumësht, 120 gram niseshte dhe i shtoni sheqer sa të doni, 100 gram, por mund të shtojmë edhe më shumë, nuk ka ndonjë problem. Ja, edhe këtu, biskotën tjetër, dhe kemi gati. Ndërkoshojmë që makaronat po zjejnë, duan edhe pak. Po zjejnë, duan edhe pak makaronat. Këtu, i zbutëm gjitha. Jemi në regull. Edhe qumshtin e trazojmë këtu në mënyrë që të shkrije dhe shiqeri. Qumshti është nxehur. Po, duket sepse ka filluar të vloj. Të nxjeri dhe... Avull. Kështu që e shohim. Qiko, e trazoj prap tani sepse niseshtja është ngjitur tek muret e tasit. Ja, e shtojmë këtu. Prap e trazoj. Dhe... Barova punë. Pra, në tenxhere kemi tre përbërës. Kemi qumshtin, kemi sheqerin dhe niseshten. Pa. Do të presim... Ju ta sheqer, shtoni sa të doni, unë jam pak, nuk i kam shumë qejf të mblat. Po edhe 200 gram me... Beso që është të mjaftueshme, për të mos egzageruar me sheqerin, sepse duhet jemi të kujdesshme, edhe në qoftë se zgjedhim alternativa si sheqeri i kafë, për shembull, mirë është që ta mbajmë pak dorën. Vetëm se sheqeri i kafë, shiko, sheqeri i kafë do na e nxirte këtë ëmbëlsirën, kremin e bardhë të vaniljes do na e nxirte ngjyrë tjetër. E vërtet. Po e shtoj edhe vaniljen. Po mund të bëhet një kompromis për shëndetin. Po. Me ngjyrën edhe dukjen. Pra, e keni, Bruna, unë do t'lë këtu ty. Po, do t'a përgatis unë kremin, ndërkot i përqendrohet e këpjesa tjetër e procesit, si të ëmbëlsirës, ashtu edhe të recetës e kripur. Të bëj gati dhe arat këtu, t'i gri,
që do t'ja shtojmë edhe në për të, por edhe lartë. Mund t'ja shtoni, mund mos t'ja shtoni arat, si të keni dëshirë. Po edhe në shokë se arat nuk janë preferenca e parë, nga frutat e fata, bajame, besoj që do të qëndron të mirë. E kam vënë që duhet me do e mos të jenë arat. Makaronat për pak do jenë gati. Edhe kremi filloj që të trashet. Me këtë mjetin praktik të teskomës. Me këtë mjetin fantastik, duhet thënë, të shpejtë e shpejtë merë rezultatin e dëshiruar. Harroj në njerë që e kam edhe filloj në dzirë qese, futara brënda, marat të qekicin e gatimit, filloj e pastaj kujtojnë, po dali se unë kam këtë. Po, fare thjeshtë, kremi bardë duket se është gati i da. Gati, e? Po, po. Asë kalimë a fara ndëj? Ja. Shumë mirë, të atrazoj unë? Po. Ai mos mu lovë, E faleminderit që më kursen. Ndërko, edhe arat janë gati, të gjithë përbërësit e tjeri kemi gati. E gatuajnë pak, që mos të ngellet ajo shia e niseshtës, mos ta këtë shien. Dhe... Shika le veqëm. Shumë. Ka që thjeshtë? Ka që thjeshtë? Fikë si që the. Atëherë. Dhe gjatë të lutëm, më sill pak atë lugën e madhe që kemi atjen, që të marrë kremin me kolaj, edhe mos të... I ke dy alternativa. Këta. Sepse kjo do në ndimoj që të hedhim edhe kremin, Bruna. Do t'a lëmë tëftohet dhe do t'a kalojmë në frigorifer? Jo, nuk do t'a kalojmë. Thjeshtë unë eftoha për t'ju treguar që ky krem ngrin dhe... Pritet copa e ëmbëlsirës, shumë mirë. Me thënë mos e shikoni kështu të ujshëm, sepse ngrinë në fund. Prandaj është edhe procesi i frigoriferit i ftohjes. Tani këtu, edhe pak akoma, dhe këtu unë do të shtoj, në fakt, kam sitën e vogël këtu, do të përdorë sitën, të ndihmon që të shtoj kakaon. 4 lu kakao, Ja edhe kakaon. Dhe këj krem do tjetë gati. Gati. Pra, këtu po shtoj edhe kakaon, edhe do të... Pra, përgatisim të nxere... Për kremin e kakaos, pos. Për kremin e kakaos, nuk e kalojmë... Do të kalojmë edhe në zjarë. Në mënyrë që të shkri edhe kakao dhe të bëhet ashtu si që kemi të reguar aty. Në po desha atë kremin që mos të nazi shumë vënd e heqim... Besoj se u kuptua qartësisht edhe cili ishte misioni i kremit, ne përgatitëm krem të freskët pikërisht për ëmbëlsirën. Vazhdoj shtoj gjithë kakaon këtu, 4 lugë gjelle kakao. Dhe pas kësaj është... Dhe pas taj ne do vendosim, do bëjmë letë themi montimin e ëmbëlsirës. Montimi, është rësëzimi. Që a nuk të dukë ëmbëlsira me e thjeshtë kjo? E vërtet, kjo është ëmbëlsira më e thjeshtë që dikush mund të realizoj. Është një ëmbëlsirë me të cilën nuk dështoni asnjëherë. Një ëmbëlsirë shumë e shijshme, të cilën Ida na e tregoi hap pas hapi se si ta përgatisim. Edhe në qoftë se nuk keni as pak eksperiencë në kuzhinë, por nga ana tjetër, në qoftë se doni të përgatisni një ëmbëlsirë të thjeshtë, nuk keni shumë kohë, por ju vetë, anëtarët e familjes, kanë kënaqësinë dhe dëshirojnë ëmbëlsirat, mund ta përgatisni në pak minuta. Në pak minuta ju e pas... dhe e bëni dhe në gota. Po, jo dhe se cili ka racionin e ti. Ja, trazojmë këtu tani, me forcë. Sepse kremi ka filluar të ngri dhe gati. Ka kjo është pudingu. Kjo është. Alternativa tjetër, se si të përgatisni në kushtet e shtëpis vetë pudingun, jo që ta merëni të përgatitur para prakisht dhe vetëm të ashtoni. Në qumë është ka që thjeshtë. Po, është edhe ajo. Me pak përbërës dhe mund të bëni ëmbëlsirat të tjera kras ëmbëlsirës që Ida propozon për ju sot. Ja. Se kur shohë të nxeren tënde, më duhet të mbaj qëndrim. Duhet të qëndrosh larkë, sepse edhe mund të digjesh. Po, gjithë më ndodhin incidente në kuzhinë dhe kush është pranë sobës, zjarit, edhe mund të ndodhë. Pra, vendosim kremin e parë, do vendosim një shtres tjetër, do hedhim pak arë aty. Ah, sa e bukur. Sa për shije. Si duken makaronat? Mendoj se makaronat janë gati. Ok, ja du t'i heqim makaronat. T'i heqim makaronat?
Por përfundoj me ëmbëlsirën, shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kur të kthehemi pastaj kemi të gjithë përbërësit e recetës së Kripës. Do kemi vendosur edhe shtresën tjetër lart, unë edhe do të jemi gati për të shtuar edhe kremin e vaniljes dhe në fund do të shkri pak çokoladë. Kam këtu çokoladë. Po. Nga kjo që është si kopsa, për të shkrirë bashkë me gjalpin. Në banjomari, po? Jo, do t'a bëjnë në tenxhere, dhe do t'a kam edhe gjalpin, dhe do t'a hedhim direkt lartë mbi ëmbëlsirë, dhe ca ara dhe ka për të dalë, aq e bukur. Po, aq e shijshme, po, aq e shijshme. Me shtresa dy ngjyrshe, edhe çokoladën lartë, mbarua me kremin e parë. Dhe ne, po presim me shumë dëshirë të shohim të finalizuar e të mund të shijojmë këtë ëmbëlsirë. Shkojmë në një hapësirë publicitare? E mirë. Atëherë. E shkëlqyer. Mua më pëlqen shumë kremi vaniljes, edhe përfitova gjatë hapësirës publicitare që të merja një lugë, por ja ku jemi në transmetim edhe unë nuk kam përfunduar akoma. Do lësh edhe pak për mua, të lutem. Po, do lësh shketi. Pa i me çokoladë, të pëlqen me kakao, e do me vanilje. Më pëlqen me vanilje, okay. Edhe që nga ish shkëlqyer, jam e sigur që kjo recet do tjetë fantastike. Ida, kujtojmë edhe njëherë të gjithë përbërësit për recetën e thjeshtë të ëmbëlsirës. 1 litër qumësht, 120 gram nisështë dhe 100 gram sheqer ose 200 sa të keni dëshirë. Mbajmë pak qumësht në mënyrë që të shkrim nisështën, qumështin e parë 900 ml pothuaj se vendosim bashkë me sheqerin që të nxehen dhe në momenti që nxehen, shtojmë nisështën të cilën e kemi olluar të qumështi. E trazojmë, deri sa të bëhet krem dhe pastaj e ndajmë në dy pjesë. Në njërën pjesë shtojmë 4 lugë kakao dhe e vazhdojmë pak atë punimin të kajo pjesa e kakaos në bizjarë, do me thënë që të edhe të ngrohet akoma, të shkri kakao nga nxehtësia. Dhe pjesën tjetër e mbajmë, shtojmë vanilje. Vendosim një shtres me krem... Po ma ha... Moj... Dhe, ajo që do të sugjeroja në këtë rast është të bërni një mas më tepër për veten tuaj ose për ndonjë antar të familjes që e ka qejf të haj kremin e vaniljes kështu si unë. Unë këtu me kokën në ullur. Atëherë, shtoj edhe pak ara, këtu vendosim shtresën e parë me biskota. I lagim pak me ujë dhe me konjak, me qumësht dhe me konjak biskotat dhe... Vendosim shtresën e kremit, pudingun e kremit, pastaj, pas pudingut të kremit, hedhim ca arra, vendosim shtresën e dytë, prap me qumësht me konjak, kremin e vaniljes, vazhdojmë prap me biskotat, dhe ndërko, unë po vendos këtu, e kam të 6 sobën, nga 9 që janë, çokolatën, bashk me gjalpin. Unë kuptova se nga sot do të vinë në këtë kuzhinë, vetëm për të shijuar atë që Ida gatuan. Dhe vazhdojmë me biskotat këtu. Kjo është shtresa e fundit dhe mbi këtë shtresë ne do të hedhim çokoladën. Dhe biskotat do të bëhen me çokoladë, pak ara prap dhe del një ëmbëlsirë fantastike. Vendosim në frigorifer dhe ham ashtu të ftohtë, siç ju tregova kremin përpara që del është një puding dhe ka formë, domethënë kur ju të prisni copën, ajo ka për të dalë forma tamam. Por do të keni mundësinë që ta shihni të përfunduar se si do të dalë kjo recetë edhe në rrjetet tona sociale. Foton e bukur që Ida realizon mund ta shihni në Balkan Web, tek Villa 24 në kanalin tonë në YouTube dhe në të gjitha rrjetet e tjera sociale si Instagram apo Facebook. Aty mund të shihni të gjithë procesin se si përgatitet kjo recetë dhe të gjitha recetat që Ida propozon çdo ditë në Villa 24. Dhe mos të harroj. Po. Pse kam përdorur këtë tavën? Na e trego. Është tavë me hapje, në momentin që ftohet, hapet dhe delë si tortë. Pra fantastike. Është tortë fantastike. Është shumë e bukur, sepse në këtë mënyrë mund të shohim të gjitha shtresat. Pa, një lagë pak biskotat prapë. Sërish, po, me qumështin që e ke përzjerë me pak konjak. Edhe dhe. Shkoj, çokolata, po shkrinë këtu çokolata. Por do t'a le të ftohet pak çokolatën, Bruna. Nuk do t'a shtoj direkt, t'a le të ftohet pak. Dhe vazhdojmë këtu.
Po, këtë proces mund të realizoja dhe unë ida që nuk lë absolutisht asnjë gjë që unë mund të realizoj në këtë kuzhinë. Të lutem, kalojmë tek receta e Kripur. Do të ta them arsyen pse. Kam një shoqi që na shkon ditë për ditë dhe nuk ka emision pa parë. Nga që është në punë sa nxjerr në YouTube, më thotë nxjerr shpejt se dua ose më pyet ka dal linku, i them ka dal, vazhdo. Dhe më tha, shumë e lodhë brunën, tha e vë në punë. E kuptova. Kjo që në ka arsyeja që Ida nuk dëshiron që unë të përfshijem kaq shumë në kuzhinë. Atëherë, do të përgatisim fillimisht salcën dhe mund të përgatis edhe këtu, por mund të përgatis edhe direkt në tas, në tasin e madh ku do të shtoj edhe makaronat. Atëherë, salcën do të përgatisim me, si që u thash, salcën e kosit, do të vazhdoj me kosin, dhe pas kam harruar vajin, që e kam këtu poshtë, majonezën, aty është, se normalisht që receta do vaj, do përsa persona e kemi nga një lugë gjelle. Këtu shto, sa persona jemi. Por ne do të eci me masat që ti ke zgjedhur, pra përsa persona janë këto gramatura, përse cilin përbërës? Këto janë për 4 persona, 300 gram makarona janë për 4 persona. Ndërkohë edhe njëherë pam grafikisht të gjithë përbërësit për salatën me makarona dhe salcë kosi që Ida është duke përgatitur në këtë moment, na duen 300 gram makarona penne, 150 gram salcë kosi, 50 gram kos, një lugë mustardë, gjysmë limon, një domate, 100 gram fasule të kuqe të zjera, një dorë ullinj, 200 gram konservë peshk ton, gjysmë qepë, një spec i kuq, kripë, piper i zi dhe majdanoz. Bruna, të lutem do ma heqësh pak atë çokoladën, lija aty dhe të ftohet. Dakor. E gatova shumë duket. Jo, është. Është okay. Është okay. Është perfekt. Është ashtu siç duhet, thjesht e lëm të ftohet pak edhe e trazoj mirë që të gjithë përbërësit të bashkohen dhe të dali salca e hollë. Këtu tani çfarë do shtoja? Do shtoja pak piper. Kjo është një salcë fantastike për të përgatitur edhe nëse keni sallatë jeshile. Përgatisim me sallatë jeshile me pulë, mund t'ja shtoni këtë salcën nga lartë. Salcë kosi, 200 gram salcë kosi, 50 gram kos të thjesht që e hollon salcën e kosit, vaj ulliri si pas dëshirës 2-3 lugë, më fali 150 gram salcë kosi, vaj ulliri si pas dëshirës me lugë, një lugë mustardë, lëngun e gjysëm limoni, unë shtova një limon, kisha lën pak më shumë, pra ndaj, lëngun e gjysëm limoni dhe jako, është salca? Salca është gati. Jape një shije, kaq të mirë të gjitha salatave që ju përgatisni. Në qoftë se realizoni një salcë, pikërisht për salatën, një salatë e zakonshme do të kthehet në të jashtë zakonshme, jo vetëm në duke, por mbi të gjitha në shije. Dhe të gjithë përbërësit treten shumë mirë me njëri tjetrin, kështu që mund të praktikoni në shtëpin tuaj. Dhe këtu vazhdojmë. Po, shtojmë. Konservën. Shkuton, po? Shtoj nga të marrë një lukë tjetër që mos të mëjpis pjesën tjetër të fasuleve. Fasulet kuqe, sa të keni dëshirë, një dorë ullinj të zinjë. Më rëqen shumë kjo masa, një dorë ullinj. Një dorë. Specin e kuqe kam kririmët, është i lezetshëm, shkon shumë. Po sepse është masa që kanë përdorur gjithmonë nëna tona. Një dorë. Një grusht, një dorë. Një dorë. Ka e që këtë se është prerë trash kjo. Na, ndikon vizualisht nuk duket bukur. Po, e hasë syri njëherë. Êshtë jashtë standartit dhe kërkesave. E hasë syri. Dhe vërtet, kur kombinon këta përbërës të ndryshëm, ngjyrat, duket shumë e shëndetshme dhe shijshme. Tani, kjo është a hashë këshu. Po, pra ndaj po thonim që çdo salat mund të përgatitet në të mirë dhe është gati. Atëherë, po gri edhe pak majdanoz që t'ja shtoj, sepse unë nisë me thik, harroj që kam gërshërën. E në fakt e ke gërshërën që të ndihmon, po tani me që e ke njësër me thik, e përfundojmë kështu procesin. Qëfar kam afer? Pak majdanoz, po nuk ju pëlqen majdanozin, nuk e shtoni, me gjitha të majdanozin, po thuaj se gjithë e kanë qejf.
E shtojmë këtu dhe vazhdojmë me makaronat. Pra, përzim të gjithë përbërësit e tjerë që janë pjesë e kësaj recete. Të laj pak duart. Po, shtojmë domatet. Domatet, tani unë e kam hequr tullin e domateve dhe kam bajtur vetëm pjesën e... Ke hequr farat, kam përshkutjen, dhe kam bajtur tullin. Në mënyrë që... Tulli, kështu quhet. Po, ashtu quhet. Pra, ke hequr farat, kem bajtur tullin. Po, në mënyrë që mos të lëshojnë shumë uje dhe... Po. Dhe të laj pak duart, vazhdojmë me makaronat. Atëherë, shtoj makaronat këtu, sa makarona të keni dëshirë. Dhe e mira do ishte të hidhja aty të tenxherja, se është me madhe. Ai vërtet. Se kam bërë plot. Mbaruam. Dhe këto ishin të dyja recetat që Ida propozoi sot. Receta e parë, receta e kripur, që duket kaq e bukur edhe e shijshme, shumë e mirë, të lumshin duart Ida. Faleminderit. Dhe faleminderit ty për të gjitha idetë që përcjell. Faleminderit për këto receta të shijshme, të shpejta që mund t'i përgatisim në shtëpinë tonë. Nga ana tjetër, sot ja dolën që në kaq minuta na bëft mirë. Në kaq pak minuta të realizonim të dyja recetat, edhe recetën e ëmbël. Kemi edhe një proces tjetër. Është drejt fundit. Që të vendosim ëmbël këtë çokoladën. Çokoladën në pjesën e sipërme. Ne kemi zbutur, janë të buta. Dhe pasi të ftohet të shkojnë në temperaturën e ambientit, do të qëndrojnë në frigorifer dhe është gati për të shërbyer. I datum që duart. Mos haroni në një tavë që hapet. Ja, e hapim këtu tavën. Mirë është mos të hapim tani. Jo, tani jo. E hapim këtu tavën edhe ëmbëlsira del formë dhe duket si tortë. Si një tortë me shtresa. Faleminderit Ida. Faleminderit edhe ty që më ndihmove kaq shumë sot, ka vënë shumë punë. Faleminderit ju që qëndruat në shoqërinë tonë. Vazhdim të këndshëm, miru papshim.